شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ألا إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Лезе тадашум фаляда имати такой метам Аллаху твучитлёк. Криоси гетшая. Паќа да бекинь Аллаху човшин и тадаргорин ади Мухаммеди саллаллаху алейхи васаллам. Bi familjen e ti të pastër dhe të ndëruar, bi shokët e ti besnik dhe bi të gjitha ta që e ndjekin dhe pasën rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashëm, e lusim Allahun e madhëruar që t'ju nderoj juve, ashtu sikur se e kini nderu këtë xhami me prezencën tuaj. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'ju ndriçoj zemrën juve dhe mua dhe t'na bëj ditën e kiametit prej atyre të cilët do të rrinë bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të dashur, ashtu sikurse na ka njoftuar i dashmi Allahu sallallahu alaihi wasallam, se kësaj dynjaje i është afruar fundi, dhe se Muhammedi alaihi salatu wasallam është profeti i fundit dhe me të mbyllen të gjitha shpalljet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Po i themi këto dy fjalë jo me i bë njerëzit pesimist, por se me i bë vigjilent dhe më shumë optimist dhe me e lëm në një anë në ngrijenësën. Kur ka njoftuar profeti sallallahu alaihi wasallam për shenjat e kiametit, se nuk vjen diçka sa hapen në zyrë, por se Allahu me madhin vet i ka vënë çdo gjoje shenja. Ka thënë i dashur Allahu sallallahu alaihi wasallam, ma baina khalqi adam ila qiyam as-sa'a khalqun akbar min ad-dajjal aw fitnatun akbar min ad-dajjal. Ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, mbas krijimit të Ademit nuk ka bo Zotin e krijes më të madhe ose një sprov më të madhe se sa sprova e Dajjalit. Dhe thot i dashmi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin illa anzarahu qawman. Nuk ka ndonjë profet vetëm se i ka tërheq vëmendjen popullit të tij. Dhe thot i dashmi Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe unë do t'ju apërmend edhe një veçori të cilën nuk e kanë përmendur të tjerët më përpara. Dijeni sa ai është qort, ka problem në shikim, njërin sy nuk e ka, edhe
jo të rregull, edhe dijeni se Allahu subhanahu wa ta'ala është i plotë dhe pamangësi. Vëllezër të dashur, po i themi këto fjalë, do flasim pak shkurtimisht për Dejjalin, sepse sikur se transmetohen, ai do të vijë në një kohë ku njerëzit nuk do të ndiqen shumë rreth tij. Dhe në mënyrë që njerëzit mos futohen dhe mos ju duket si një diçka e pa një gjumë ndonjëherë, le t'i bëjmë një rikujtim dhe një refreskim vetes tonë. Kjo në mënyrë si kur se thash për me qenë vigjilent vëllezër, për me qenë vigjilent. Edhe jo më bë besimtari pesimist që u bubu u shkatru dynjaja, sepse nuk është prej moralit të besimtari me qenë pesimist. Gjithmonë, besimtari gjithmonë ai i cili beson në Allahun subhanahu wa ta'ala, është optimist. Dhe optimizmin më të madh na tregon ne dhe i dashmijon sallallahu alaihi wasallam duke thënë, në qoftë se është duke u bë kiameti dhe dikush i ka një fidan në dorë dhe ta mbjelli atë. Pra kulmi i optimizmit. Vëllezër të dashur, po e përmendim këtë gjë që më qen vigjilent sepse kjo krijesë e cila është prej gjaku dhe mishi, që ka po Allah subhanahu wa ta'ala sprovë të madhe për këtë dynjë, do të vijë me diçka të habitshme. Gjëra që njerëzit si kanë pa, i gjen njerëzit sot që njohën atë dhe thonë profetët dhe tur njerëzit mas asaj. E i tjetër dhe duke u boshe në dore, vërdon njerëzit mas asaj. Në vilon me më kene i dhëmë të mirë, shko njerëzit mas ati veni e tërë kurbana atje. Pra, njerëzit kanë përmis që i gjo që e një gjenë me i shku për mrapa. Nuk reflektojnë dhe pase a është rregull, a e pranon mendja shëndosh këtë gjënë, por se e fshin këtë qka dhe bonën si baktia dhe ndjekin pasë. Mirë po kur ki kjo kërjes, si kur se tam prej mishi dhe gjaku, dhe të dhime të qka që këta shëjtore, këta mërëna cake, këta mashtrus që kanë kena pa shumë, edhe nuk janë punit po mund kjetë edhe tjerë, do të vijnë gjëra që nuk i kanë pa, nuk i kanë bërë dot, si bëjnë dot. Kështu që do të dëgjesh njerëzit turma turma duke e ndjekë dhe duke e pasu atë. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala të naruj për shembi ti. Qarë me qëri shka, si kur se thamë, është me një sy, është me një sy, i mangë. E pa pësion që e ka nuk e ka të regu, pa e ka të shumëtut. Në majtë dhe nuk ka asyru në djatë. Thotë profetis sallallahu alaihi wasallam, kur të rekonë disa nga pamja ti, është flok ka qërrel, i shkurëtër, ngjyra e lëkurës e ti anë nga e kushja, dhe thamë i madhë, i mbush, dhe më thonë, i trash, dhe ka një shenjë tjetër që çdo besimtar do e shoh. Kjo që në i dhot kuptoi besimtarit që si është mirësia Allahu subhanahu wa taala që mos trehet me shku për mbrapa, midis syve këtu në pjesën e ballit do ta ketë të shkruajtur kafir mohus. Do të jetë dalme. Dhe çdo kush që është besimtar do e lexojë. Mirë për çdo kush që është i mangët, edhe në qovë se të di me në dzuru ka për ta në dzuto. A i cili e kalon fejnë mazdore, edhe nuk ka marë shkacet e mbrojës, atëherë nuk do ketë se si të mbrojët, mbrojët nga jeti, mbrojët nga jeti. Mirë për do bim prej e fitë në stati dhe mashtrime me që a i tjetë. Dhe gjallë, vjen nga mashtrimi, pra do vi njerëzë në gjëra papame, si kurse kina pa mashtrusit e magjistarët e falxorët, mirë po do vi me gjo më tepër. Dhe kjo, sepse Allah subhanahu wa ta'ala i ka dhënë ati fuqi. Dhe bëjmë një lidhje të shkurtër dhe zëndashëm, është përmendur surja Kehf, surja e 18 në Kur'an.
disa ngjarje, të cilat pak a shumë reflektojnë edhe rreth Dexhalit. Vëllezër të dashur, Dexhali do vi me disa sprova të mëdha. Njëra nga sprovat është ai do të pretendojë se është Zot. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam u thot besimtarve që ai është i mangët, da Allahu subhanahu wa taala nuk është i mangët. Pra kini kujdes, ai është qëm. Pa njëllin sytë, dhe Allahu nuk është qëm, është i plohë. Gjellë gjellalu hua të këndeset e smamë. Pra do t'i sprovoj njërzit në fejë. Do thotë, unë jam Zotin, unë i gjallë të dhekmit, dhe i gjallë në robin, nonën e babën. E dhe i thotë, ndi që sa e është Zotin. Do ketë zjarë e do ketë gjennet. Dhe thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, zjarri i tij është xheneti i Allahut. Zjarri i tij është xheneti i Allahut, edhe xheneti që ka Dexhali me vetë është xhehenemi i përjetshëm. Pra mos urreni fitnë mode, sprovën te, sepse do të vi me gjona pa baba. Si e si me umush njerëzve, me një se në të vërtet ti që i ka Zotin. Allahu me madhnit vetë në rujtë. Një sprovë tjetër është sprova në pasoni. Do i thotë tokës nxirri pasoni që ke, thesarët që ke dhe nxirri, florit copa copa, qypa qypa. Kalon me një fshat, u bëtë viri atyne dhe besaj, edhe urdhërën që jemi që të hudhi shiu. Urdhërën tokën që nxirri bimën. Sprova e madhe. E besojnë dhe shkojnë për rrapa njerëzit. Allahu me madhnit vetë në rujtë. Gjithashtu një sprovë e madhe në dije, se do vi njerëzve në njëmëri e me dije të papame, do foli gjona që nuk i ka një gjuna njerë, me gjithë të shenja që jetë, duke në gjatë dhejmi, e duke në zjerë, qka ka njërësit e tokës, gënjehen njeriu dhe besojnë atë, edhe pse aje është mashtrusë. Allahu na ruaj. Gjithashtu posedimi dhe mbretërimi. Thotë profeti sallallahu alejhi dhe sellem, do dalë dhe do të rrijë tek ju 40 ditë. Një ditë sa i vit, një ditë sa i muaj, një ditë sa i javë dhe ditët e tjera sikurse janë ditët e juaja. Dhe nuk do të lejë vend të palëviz. Pra do ta gjezdisi të gjithë tokën. Që të gjithë rrugullin toksor përveç disa vendeve që ka thënë profeti sallallahu alejhi dhe sellem, ai është i privuar, nuk mundet me u fut tek ato vende. Që janë xhamia e profetit sallallahu alejhi dhe sellem, xhamia e mbushme, xhamia Aqsa në Jeruzalem dhe në Malin Tur. Këto katër vende janë vende që Allah subhanahu wa taala ja ka ndaluar. Përmendëm këto katër gjëra dhe kesuria histori të cilat i bën robin që t'i lexoj dhe të reflektoj. Përmend Allahu subhanahu wa taala në surën Kehf me fillimet e saj historinë e disa djalmoshave të cilët nuk ju bindën popullin të tyre edhe pse ishin fëmijë nga paria e vendit, porse ju hapi zemrën Allahu subhanahu wa taala dhe panë që njerëzit ati veni nuk kanë adhurim të drejt, nuk mund të biqin dhe të i përhulleshin atyre statujave që i boshin vetë me durët e tyne, por se mora një vendim të madhë që të largoshin nga i vend për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, kur folë për Dexhali, do shkoj robi që t'i lidhi grune karamojt e vetë nga frika se mos ta pasojnë Dexhali. Prej sprovës të madhe që ata që ai do t'u bëjë besimtarve. Shikoni se çfarë sakrifice kanë bërë këto djelmosha të cilët shkuan, morën udhën derisa u futën në një shpellë për t'u larguar sprovës së fesë tyne. Thotë i dashmi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ju shikoni një punë e hajër mali mati
غنم يتبع بها شعث الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن gati sa nuk është pasunia më e mirë ndo njëri për jush një tuf berësh duke i marë faqet e të malit dhe atje ku janë burimet e ujtit largohet për të rujt fejnë e ti nga fitnën dhe sprovat e mdoja pra dhe lezën duhet që me qenë bash me sjetë shoqnin e mirë si kur se uzjodhën të quna që me rujt fejnë e dyne se në qovë se jemi bashkarisht pastrojnë mundohemi me pastru zemra tona atjere do t'jemi më të mbrojtur gjithashtu lezën po kësurja ke përmend Allah subhanahu wa ta'ala historinë e dëburave njoni prej cilve kishte dy kopshtet mdhaja edhe i thot shoku vetë falëndero Allah subhanahu wa ta'ala që ta ka bo kismet dhe risk me i pasto dy gjenete dhe si kur se është veçoria e robit i cili do t'ja kthej atributet vetes ti duke na dhuruar veten e ti mirë po u bë pishmon pas i herë dënimi Allah dhe ju shkatruan xhenetet dhe së dashur duhet me ditë se dynjaja është sprov mirë po nga ana tjetër mos të rrehemi me te sepse nuk është qëllimi jon me rrit këtu pra sa do që të vijë ai me pasurinë çdo gjë është të shkatrume, do të zhduket. Pastaj edhe e zëndashëm përmend Allahu subhanahu wa ta'ala historinë e Musaj dhe si Musaj shkon të Khadir për me kërku dijen që nuk e kishte lejë dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e kishte me qu robin e ti Khadir me disa njohuri që ai nuk i dinte që Musaj të një dita alehi selam dhe e fundit Dhul Karneni të cilin Allah subhanahu wa ta'ala e bori një mbret të drej i cilin gjezdisi botën dhe ka dhaj tre histori të njofme njëra prej tyne historia e i e gjujtë ma gjujtëve dy popoj prej popojve të birë i të ademin të cilët i ka borë dhe Allah subhanahu wa ta'ala shenjë që të dalin mas dhe gjarin. Vlezën të dashur, i dashmion sallallahu alaihi wasallam e kanë zinë ummetin që me ledzu surën kehë. Me ledzu surën kehë ditën e gjumasën se Allah subhanahu wa ta'ala i e drit ati, gjithashtu në mësu përmendësh 10 ajetet e para të sajë. Po jo të jeshtë me i ledzu, përse në mundu që robi me meditu. Dhe do të shohem që ajeti i 10 i surës kef, ajeti i 10 i surës kef, është ajeti ku këto djetë moshët i thonë njën i tjetëri që në shkurë në manë dhe i kërkojnë Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i fërcoj ato. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ذكر شكون كتو دي الموشر نشبيل لو فوت نشبيل ذي بان دعاء الله سبحانه وتعالى بكيثا ذو بزين ليس انت داشون دوها تشيروبي ما كشيبو سامشون يعني تيترين دما مايك آفر mos duket se dëgjani mund t'jetë largë ose shenë e tjera janë largë. Jo të lezët, ato janë afer. Janë shumë afer dhe njarjet po fillojnë duke ndryshu, si të mos nga jo që po shohin neve edhe në botën arabe. Pra të lezët, i lipsët besimtari që sa më shumë të punoj për të afërcu vetën e ti. Të munohet dhe t'i boj një mburoj nga shdo sprovë, nga shdo fitne vetës ti. Ashtë dynjaja mos t'i shkoj shumë për mrap apo për të përkujtohen se shumë shpejt ajtë do t'alej këtë dynja dhe do t'ndahet prej saj. Do t'vi kjo sprove madhe e mos thot që unë jam besimtar dhe kam fuqi.
Thot i dashmi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ndonjëri prej jush pretendon se është i fuqishëm me besim të madh ke Zoti, edhe nuk e gjen veten e tij vetëm si një pasues i Dexhalit. E lutim Allahun subhanahu wa taala që të na ruaj dhe të na mëshiroj dhe të na ruaj prej kësaj sprove të madhe. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyihi al-Mustafa. Dhezëm të dashëm, nga fundi i surës Kahf, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, qul hal unabbi'ukum bil ahsanina a'mala, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, thua jo Muhammad, aty tregoj se kush është më i humbur që ka bërë punën më të keqe, thuaju ata të cilët e humbën punën e tyre, e humbën veprën e tyre, duke qenë se pretendoshin se ata janë duke bërë një punë të hajër. Prandaj vlezën me pas kujdes robi, që në qoftë se e bën një punë të hajër, mundohet mos ta shkeli atë dhe mos ta fshi. Vlezën të dashur, dhe pak dit në ndajnë nga sezoni i adhurime. Gjdo kushi, kër i vjen sezoni ose kër i afrohet sezoni, mundohet që ta grupulloj madin që i hec më shumë gjatë një sezoni. Erdi vera, ta ka shku në kin, ka mdep shaka të modeleve të ndryshme, sepse ato janë që heci më shumë. Dhe vjen dimri, para dimri që vjesht ka morë, ka ble qizme të pucët e dimri, në mënyrë që t'i bëjë para përgatitje, sezonit dimror. Po në afrohet Ramazani, si e si me marrë masat që më përgatit për këtë sezon adhurimesh. Për këtë sezon adhurimesh. Thotë profetit sallallahu alaihi wasallam duke i përgëzu sahabët, e takë më Ramazan, e takë më shëhru Ramazan, shëhru Mubarak, faradu Allahu azza wa jalla, si jallahu, ju ka ardhuve, muj madhushëm i Ramazanit, një muj begat. E ka bërë obligim Allahu subhanahu wa ta'ala në ta gjerimi. Tuftahu e babu gjenna, wa tukullahu e babu gjenna. Hape në këtë muj dyrë të gjenekin, dhe në dyrë të dyrë të zjarë, wa tukallu fihi mërë dhe të shëjatin, dhe prangose. Ata shëjtanët, fihi lejë të më kërëm i në të shëhën në të ka një natë, e cila është më mirë se një mijë muaj. Vlezër të dashur, hapën dyrët e xhenetit, mbyllën dyrët e zjarrit, prangosen shejtanët, pra vetëm me qenë kryenesh mos më futë në xhenet, vetëm se me qenë njeri i ulët më futë në xhenet, në këtë muaj të madhushëm të Ramazanit. Jeni i vetmi në fushën e betejës, nuk ke shejtan që të cysi. Kur nuk ke shejtan që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka prangos për ne, atëherë mos të bëhemi ne shejtan edhe në ufut mëzjarë gjehnemi. Vlezën të dashur, duhet me ditë se ka prej nesh të cilën nuk u ngrehet puna alert. Nuk u ngrehet puna, punosa dush nuk ngrehet. Kjo sepse ti ma mërimi në fajnë të muslimat. Lejti thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, ata dy që nuk folin me njëni tjetrin, ata dy që nuk shkojnë mirë me njëni tjetrin, deri sa të pajtohen me njëni tjetrin. Pra ndaj vlezën, duhet me pas kujdes, dikushin punon me i dhonë se dhave tjetrin. Kjo duke bo kymber, duke e përgojmu, duke e përfol, duke shpit, duke bo, duke i hyu hak tjetrin. Pra e duke punu për tjetrin. Vlezën të dashur, i ka hap dyrt Allahu subhanahu wa ta'ala për besimtarët. Kull të gjithë do të hynë xhenet, thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, për veç sa ti që refuzon. A kanë pyetur sahabët, po kush refuzon me fut në xhenet, më fut në xhenet ai dërgumi Allahu, ai i cili më bindet mund të hynë xhenet. Ata i cili refuzon rrugën time nuk do të hynë. A ka refuzuar xhenetin Allahu subhanahu wa ta'ala? Pra vlezër, me ju bitë sa më shumë Allahu subhanahu wa ta'ala, më unu që më fut
në muajin e mallkushëm të Ramazanit duke qenë të përgatitur dhe të gatshëm për të, në mënyrë që ata agjërojnë ashtu sikur se duhet dhe t'i ruajnë këto sevape neve. Kot me bën një analizë, gjithë kushin me veten e ti, se si ka qenë para në Ramazanin e shumë dhe si pretendon që t'i jetë në këtë Ramazan. Një hadith shumë i madh. E pash sot edhe mboni shumë përshtypje. Do të them shkurtimisht se ishte hadithi i gjatë nga Talha ibn Ubaydillah. Thot Talha, ky sahabi i nderuar, erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dy veta. Dhe u bën musliman. Mirë po njëri prej tyre punonte më shumë, bonte punë të mira më shumë. Tjetëri ishte, po më i parë. Derisa vinë ditët, duha do u desh me shku në një luft, dhe njëri për këtyn e dy shokve, shkon në luft dhe mritet atje. Mbas një viti, vdes edhe shoku tjetër, dhe thot Talha, i pash të dy veta në ndër. Sikur ishin, të ndera gjenetit, dhe doli njoni nga mrena dhe thirja me që pdiqi mrapa, jo a që ratë dëshmuar në luft, a që pdiqi mrapa, një vitë më mrapa, e thirja të të pari. Në bastaj, doli dhe thirji atë që shokën tjetër dhe të thotë mu priti herë, theu ti se starë koha akoma ty, që më futë në gjenet. Thotë mrejta mjesë thotë dhe për po e thoi shashokëve, dhe i sa i shkoj në vesh profetit sallallahu alaihi wasallam, se po poshin sa habi sahabët, si ka mundësi që ai që punon të më shumë, të thirë të i dyti, dhe ky që punon të më pak, u thirë i pari. I thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, apo habiten i për këtë gjohë, po mirë thotë, a nuk ishtë ai që të di që i vitë më mrapa? Po, po mirë, sa se ishtë dhe sa në mozë ka bo, e a gjërimin e Ramazanit, leta diti se midis atit që hyni i pari, që vdish vdeshe naturale një vit më mrapa, dhe atit që ratë dëshmor, ashtë sa midis qëllit dhe dynjas, dhe tokës. Qarë nga bën me reflektu dhe me përkujtu kjo hadith, vlezën dashën, lumaj që e azjat zotë i jetën edhe popën të hajrit. Pra ne vlezën mos në ngrizhëj asë një pun të hajri, i bëjtiri e vetës time dhe juve të gjithve, asë kushin mos në ngrizhëj, një vit më mrapa diq edhe më grejt aqë gradët larta, përshka këse, a gjëroj më shumë, boni seshte më shumë, falin e mos më shumë. Po vdi që ropi u mëllë të fteri, maroj, kaq, mirë pa aqë që jeton më shumë, edhe ka mundësi me bo vepra më shumë, ajtë do të ngrejtë më shumë grada në gjenet. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na fali dhe të na mëshiroj. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala.